Sigurisht ne ju përgjigjëm kërkesës që Partia Demokratike kërkoj të zhvillonte me negociatorët e Partisë Socialiste. Ishim në pritje të një përgjigje lidhur me kërkesën tonë të bërë në tavolinën e parë, ku kërkuam të institucionalizosh një tryez e krerve të partive politike parlamentare ku të ipnin zgjidhje 4 çështjeve që kemi komunikuar me publikun nga takimi parë. Sot në këtë takim, i cili nuk ishte takim për të negociuar, por ishte një takim për të njoftuar se majoranca, si që keni njoftuar ju e paska vendosur kandidati në mënyrë të njëanshme, pa në këtë këndrështrimi, kuptohet që si ishte negociat, nuk është një zgjidhje për t'i kërkuar opozitës mendimin, gjykimin dhe vlerësimin e saj për atë proces që neve kemi kërkuar dhe që vazhdojmë të pretendojmë ta kërkojmë për t'i dhënë vërtet një zgjidhje gjithë problematikës politike që ka vendi. Kjo është një qëndrim i njëanshëm i opozitës, e cila në vend të bënte dialog dhe të kërkonte konsensusin tek opozita, ka zhvilluar një monolog me partnerët e vetë politik. Kështu që të presëm se ç'do të ndodhë në seancën e parlamentit, do të ketë apo s'do të ketë votim, kjo varet se do të paraqitet apo s'do të paraqitet kandidat në bashkëranca. Unë deri votoni zotin Zakanjuri. Edhe një herë tjetër komendet e tjera le t'i lëm. Unë ende vazhdoj të shpresoj se mazhoranca do t'i bëj thirrje koshiencës saj politike për t'i dhënë vendit një president konsensual në përmjet një procesi politik dhe moral. Si pas meje, sot u konsumua seria dytë e një filmi të gjyruar para prakish në selinë e Partidës Socialiste, i cili në një farë mënyrë nuk ka lidhje fare me skenën e negociatave që zhvillohet në selinë e kryesisë kuvendit të Shqipërisë. Mendoj që është një histori para gjykimi, e cila kanë bazë me sa duket vendimin Edi Ramës për të blokuar gjitha proceset duke përfshirë jo vetëm reformat e integrimit, por edhe zgjedhjen e presidentit të Republikës. Tre ditë më parë ulëm tryez për të përcaktuar modalitetet dhe filozofin e dy palve për zgjedhjen e presidentit të Republikës. Na u kërkua, u tentua që procesit të futej në një rrugë pa krye, duke lidhur atë me tema krejtësisht tjera, ndërsa sot ne erdhëm shumë konkretisht me një propozim real, i cili kishte të bënte me një kandidaturë e formalizuar tashmë dhe e dakordsuar nga gjitha aleatët e koalicionit qeverisës, dhe na u tha e njëjta shprehje me cilën Edi Rama ka hyrë në gjithë debatin për zgjedhjen e presidentit të Republikës, që ne nuk pranojmë një noter të Partisë Demokratike. Në bindjen tonë, kandidatura i plotësonte të gjitha kushtet për të qenë konsensuale, për të marrë edhe miratimin e opozitës. Por unë duhet theksoj një gjë, që kur ne ishim teorik, na u tha që duhet ishim konkret. Tani që ne ishim konkret, na u tha që nuk mund të votohet një noter i Partisë Demokratike. Tani, kjo majorancë, kësaj majorancë nuk mund t'i mohohet kurse si e drejta e propozimit për presidentin e Republikës. Dhe se në rast se palët ulen në një tryez, ato nuk mund të propozojnë të dyja njëkohësisht. Do të ketë një propozim të parë dhe ky propozim i parë erdhi nga majoranca. Refuzimi kategorik i opozitës për mua nuk them se ishte më befasues, por gjithsesi më la një shije të hidhur. Atëherë ne gjithsesi, pavarësisht kësaj që ndodhi sot, ne sërish do të përpiqemi që me shpresën që opozita do t'i thras arsyes. Nuk besoj se do të dalë në i produkt i vlefshëm sot nga mledhja e këshillit politik, por gjithësi unë mendoj që majoranca ende duhet të konsumoj për pjeket e saj në mënyrë që të abind opozitën
apo të jap gjitha garancitë e duhura opozitës që të përfshihet edhe në proces, sepse është në radhë të parë në interesin e saj vetë, që të japim vendit një president sa më gjithë përfshirës, sa më konsensual. Ju do shkoni me kandidaturën sot në votim? Kjo është një çështje që nuk ka më shumë rëndësi. Unë mendoj që përgjigja refraktare, përgjigja e ashpër, do thoja, e përfaqësuesve të opozitës në një farë mënyre e bën të dështuar raundin e parë. Por unë mendoj që ne i kemi gjitha mundësitë që në raundin e dytë kemi një president konsensual.